Krigivet e mia. Gjithë të ejnët nga ora 23 deri në orën 1 pas mesnatë në kanalin e parë të Radio Kosovës. Krigivet me mua Teuta Sadikun. Erdhët për sëri, shpesoj që ju ka marrë mali për mu, si kur mu për ju. U bo një avë, normal, për një avë ditë njëri mërzitët me pa, dikona me një, dikona, diçka, diçka. Unë sonë të jam këtu me gazin, gazmen se di unë, teknikën tem që du shumë gaz, kip shumë për qafime për i meje. Edhe i falenderona Cabit për muzikën që na bën zgjidhjen. I falenderojna këtë ekipit që e përkrahin këtë emisionë dhe që e ndihmojnë mu realizu. Normal jeni në Radio Kosovën, kanalin e parë. Mund të bëni telefonata në numrat 038-242-205 dhe 038-240-565. SMS-at mund të dërgoni në numrin 044-432-432. Normal, diri tashma e dini që frekuencat për radion ton janë 91.9 dhe 95.7. Për Dugagjin janë 88.9 dhe për Ana Morav janë 88.7. Shpresoj që tregimet e mia do të vazhdoj me e knaq publikun e vet ashtu si kur publiku që e knaq atë. Sonte për tregime e kam zgjedh një tregim si krejtërin tanë po mundohen, po shkollohen dhe kanë shumë planet të mira për të ardhmen e se cilës lami. Dhe ne duhet të mundohemi t'ju japim sa më shumë mundësi dhe hapsir që ata ta tregojnë vetën. Kështu që të dashur djem dhe vajza, nga unë gjithmonë do t'a keni këtë mundësi dhe ju mbështes për çdo ide të juajen. Aqë sa unë ka mundësi, normal, prandaj, kështu që qeshur i një qeshur, bota është e jotja, e ka pasknu këtë kong Sabri Fejzullahu, besoj që kjo kong ju përshtatë të gjithve, po ne mund të alëshojmë qëfar do kong e njëherë, dhe pastaj të kthehemi me musafirët tanë. Vazhdojmë pra me një kong shumë të bukur, me cilën shpresoj që edhe juve do t'ju pëlqej. Shit.
të janë zmi e pagarusha dhe vera shata në knaqin gjithmon me qësi muziket mirë. Mishë të dashur, këtë në studio i kam dy persona të rinjë të cilët më kanë fillu me dëshmu vetën me punën e tyre të palodhshme. Ashtë Mërgim Hyseni, regjisori disa filmave të metrazhit shkurt, si dhe këngëtari muzikës rap. Dhe Sabi Bekteshi, këngëtar tashmë veç i njohur me zërin e tij të mrekullueshëm e të bukur, në shumë rrëmje rinore, në shumë koncerte që i quajmë na, edhe shumë i kërkum. Mirë se erdhët. Mirë se të gjejmë, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që keni ardhur. Unë ju një, po publiku ju një, do më thonë, duheni më prezentu pak ma mirë. Normal, mos i veri fort kështu zyrtarisht të punë, po si ku me po mlafi mua bet. Jo, është normale, falim dhe rëtë shumë për juve. Falim dhe rëtë. Êshtë nga si për neve të jemi në radion e juaj. Unë sabit e kom emrin, po, mbi emrin Bekteshi. Po, që është ma seksi sabi. Ma e ndërë në duke me muzikë mirëm, tash me të gjëndrin populore. Po. Zbavica ashtu me mramje, me darsma, me mirë, në përgjithësi është mirë, me kolegun Granit Mjekun. Granit, po të përshëndesim. Mishë dashur, edhe Graniti është këtu me ne, se harova me ecë, Graniti për ndryshe ka marrë sintin me vete. Kështu që mos u habitni nëse ma shumë keni me ndëgju muzik live, me sintë në studio, se sa që lëshojmë dhe një kongë. Besoj që kemi bo potest mirë me këtë punë. Ndoshta ju pëlqen? Po pra, ndoshta, nuk i dihet. Mërgim, tregona që sa e ki nisë më marrë me këtë punë edhe qysh ki nisë? Kryesisht njërë fillim, kum fillu më marrë me filmin, qysh prej fëminis, prej pasionit madh, prej vullnetit që e kena pas, tani gradualisht erdhë dëshira për muzikë. Po? Po, qysh tash edhe marrët si fëmi, kum dosht filmin, kum pas shef më bua aktor, të i morë si shembë i këta yrit e mëdhaja të Hollywoodit që janë... Po, ose, si krejt na. Qash në... Të i po dë botës krejt që ish... Qa bojnë? Ka fillu një andër në më shfaqë dhe gjithmonë kum dosht me ndjek që ata, kështu me shoqni, kem fillu me bo short filma, tani po. Non-stop normal të shku, të evolu, të provu sene të reja, edhe me rap, kështu... Me repovat nuk kum repovat para se më bota është këngëtar, po kështu tekst e kina shkru gjithmonë, më kam pëlqy këto rimat, sene. Për ndryshe me shkru më kam pëlqy gjithë se filmat i shkruj vet, edhe tani më ka përshtat, diqysh edhe pi pasionit madh, është pse jo edhe muzik me bo. Po, sa vetë të kanë thonë që ki talent, ani ja ki nisë më marrë më këtë punë. Se ku gjo problem. Kështu më fillim. Në fillim, bashkë me kalëzu drejt qysh, kjo dëshira e më konë gjithmona, mo se di se kumë përmenë kur për muzikë, po one bëjsha filma dhe zakonisht do narratime, kumë posë marra këmishtin filma, kështu të folë, të simë praparuja, po, unë këpëto qysh, edhe gjithmona më thëshin, po më pëlqe zonë jatë, zonën e mirë, po t'inglën mirë, edhe gjithmona thëshin, ma zi t'inglën mirë, kur t'folë, atër edhe ka me t'inglën mirë dhe kur t'kënoj. Edhe ku mbolla video motivuese e ta napesh aty gjithmonë ma bëjshin o sazonin e mirë, pe mush, me vokale. Edhe ta na gjithmonë shkojsh aty e testu veten, a moja smoj me zonë bitën, shkojsh anë i bitë, bëjsh anë diçka, shkrujsh anë i tekst. Edhe ma ka morë menja, diqysh, sa vetëm kam thonë që kom talent. me cek ekspedivesh. Plot e pëlqejnë ata që e bëj, plot e pëlqejnë, e dojnë. Adin, kur nuk thojnë për shamull, qëto e ke bukesh, për gjithmonë lypin të shka ma të rej, bone qëto, se bone që ato, po kom qef me një pitej, që të stil, ose që atë stil. Do me thonë, ti përgjithsi mirësh me rap? Ta është new school që jënë këto të rap, e që ka ndoj këto të reja, se ta është bash rap, kështu, po dhe po, përgjithsi, po ta më është. Nuk po bëhet, më qashtu, unë edhe këndoj. Si kjo muzika e fundit ma shumë këndu, s'moj me thonë që është as rap, as nuk moj me gjejt bashkë një stil cilin mja për shtota, ma shumë këndu. Po, po. Ani, mirë shumë, mirë shumë. Sabi? Po. Ti e di që t'kanë thonë janë një milion vetë që kënonë mirë, po. Jo, është e vërtetë, që dhone, normal t'ashtë
me trashëgimi se e kom pas edhe Bob Gjyshin, ka qenë kontor në atë kohën e vet. Gjithashtu edhe Bob i ndjeri. Do të thonë rrjedh pini familjes muzicien. Është e vërtet. Është e vërtet. Normal tash me për fillim ashtu koncertet shkollës sikur krejt. Po. Aty i kem pas në shkollë fillore. Më pas tani kem pas me në shkollën e mesme me dorsma, kum fillu pak më vonë, që vitin 2007. Kum pas një dorsëm për herë të parë me mramin e erë. Po. Përgjithsi mirë ka qenë gjithëherë, tash normal i kem pak i kemi fillu jem pak më të angazhuar më shumë. Me mramje tash të festat edhe të fund vitit. Përgjithsi mirë. Më përvejtë jam i knashun me punën që bojmë. Gjithashtu edhe me kolegët e mi jemi të hareshëm gjithëherë. Po. Po mirë shqyrë. Unë përvejtë po mundohëm tash me për një tardë me matë mirë normal. Punën e Sabi nuk të këmë thirë rasisht. Falinderit, falinderit. Atë punë isha Allah e din. Para se me të propozu personi jam më i dashur i zemrës, motra e me Viki, që e përshëndes, do të thotë unë kom dëgju veç ma herat kom dëgju për ty. Edhe gjithë më kom dhona, hajtë se du më shku me ndëgju një herat, jartë du më shku me ndëgju, se të, për mu shumë është karakteristike dikush që ditë me këndu live. Se në studio sot më është bërë shumë let me bo një kongë dhe me lansu edhe interneti për banat vetën. Jo kushëri, jo doja, jo tezja, jo halla, jo ta klikoj. I ki familjarë. Shusnia më ndojnë me të respektuna. Qashtë, po edhe do më thonë shkojnë klikimet në hava. Mirë po live kur knonë, edhe kur dikush live thët, kuku që apo knonë ke qaj person, aja veqo diçka tjetër. Kështë që do më thonë me krejta të lavdata që të kanë lavdu tjertë, unë të kom thirë kështë qëllimisht. Normal që gjithmonë është ma mirë me knu, si sa me fol, ato për di, po s'ki me knu të në kohën. S'jem shumë orator, shumë me knu. S'ki me knu të në kohën, po që tash murë është ndash mu që me na e knu një kongë. Në gjithësësi. Për qefi që me të dëgju edhe audienca e Radio Kosovës. Në gjithësësi, faleminderit.
Bravo, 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 sobi. E ti për një me pas këzani në mirë mëre. Asho mirë. Faleminderit shumë për këtë kongë. Kesh shumë, shumë, shumë e mirë. Shumë bravo. A, po ki shumë angazhime? Angazhime kemi. Kom të gjithë që e shumë i kërkum. Është vërtet mirë, mirë kemi angazhime të mdoja, po normal mbrëmjet e vitit. Po. Sezona është me dosma. Gjatë vitit kemi mbrëmje, kështu edhe festat që i organizojmë krejt në për Kosovën përgjithësi. Kemi angazhime të mëdha, po duhet më përkushtu shumë punës. Po, në një mënyrë me kanë çu duhet mirë për arsye që me lanë përshtypje të mira në për publik. Normal. Gjithashtu edhe në ato kafeteri ku kënojmë, ku bëjmë mbrëmje. Po. Kjo është gjithashtu po mirë, përgjithësi mirë është. Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Mërgim, a ki qunë ndë njëherë filmat e tu që i ki bo, se ki bo bajagi do, a i ki qunë me në i festival? Jo, me filmat dhe risot në festivalin nuk kemi morë pjesë, i kemi publiku kështu online, YouTube. Aha. Kurse me kongë, po, jena konë me një festival në Top 10. Po, mirë shumë. Qysh kalu në Top 10? Super, o konë, super, shumë mirë o konë, kemë kalu më. Një aftë mirë, i mi konë të knaqë, që na qashë sa kemë arritë. Tash pjesa tjetër. Kur pi ban kong, ku pi ban? Ku, se për me realizu një kong është bëhegi procedur. Duhet njerë me komponu, ma di duhet me shku në studio, mu incizu, po. Zari, do me thonë, mu finalizu konga. Tek ma di vjen klipi. E ti i ki bo kështu të këtë bash, po menoj për qëta ku i ki bo. A i ki bo në damas me nëj studio tjetëra me... Unë e kom studio në tem, po... Tash momentalisht veç për video, do me thonë spote, filma, qka do që ka me video. Zonin, bita, to që do të mi producu, producimin, miksimin, këtu shkajnë krejt me muzik, i bëj të një djallë shok, mu i me thonë, që jena njoftu për mes muzikës, qutë Florian Salio, aty deri tash, do me thonë i kom bo ketë, shajko muzikat, po në tarëmën, kësë me atë prej Zotit kemi me bashkëpunu dhe me tjerë, se ka gjithmon ka talenta tri, ideja treja, po zdo me thonë ta që këta nuk jënë të mirë, njëmë shumë i knaqëm. Po normal. Me punën që ne kam bo, videoklipet i bëj vetë, me ekipën tem, edhe qëto vim të erit e përfundimi i projektëv. Po, sa pare po mi lypë ti mu, mi a bo sabit një videoklip. Po dhe mu, jo sabit, po mu sa po mi nga po këti një videoklip. Tash është nëjë buni kjo atmosferën, unë pëlqej te për shumë, po t'kallëzaj drejt. Edhe s'kisha ly pare heq. A mi marrë fjallëve, se nga më konë këne pojna në sekund. E këshmi buni bashkëpunim në akshtës, e këshmi buni bashkëpunim të kongës. Edhe e këshmi bu klip. Po dhe, apo në gjirimi veç në gjilana dhe tjetër konë. Po, këto kongë që i kom bo klipe dhe më onë, nuk zdija kom në një Gjilan. Jo po, e kom një Gjilan, po në Ferizaj e kom një, kemi në Vlorë videoklip, në Tiranë. Më pëlqenë ma shumë e doli ashtë Gjilanit, si që të hapsirat e Gjilanit. Nuk po thom që sënë të mira, po unë i shonë non-stop edhe rejtjemi shenë non-stop, dyqysh së më doko që po bidi shka të mirë. Edhe kom qef me dollë jashtë atë qytetit tem, jashtë atë dishka që nuk e shofëmi për ditë, s'po ko une. S'tasht unë e bëj që atë klipin që të dalë, unë doko si me buaj gare me klip. Si me bënë ma halë. Po të dyqysh pa ligë në doko. Edhe kom qef një vend që mlen për shtypje, mlen një kujtim, me që ata kolege që i na konë që atë, foto sene. Që kjo është? E, që shtu pra kina mja bu? Sabi ka me zgjë venin ku ka me incizu kongën. Dhe me thonë kongën e incizojmë. Teksin ja gjojmë na. Teksin shkrujë dhe. Po, regjin e klipit e boj une. Edhe venit i zgjë dhe une, te e bon klipin. Edhe dhe me thonë na umorëm vesh. Kry? Sabi, krejt kjo procedura pri ne. Dhe me thonë nuk ka pare. Ideje mirë, ideje pa, mirë. Pa, pa. Po bje mirë, falim dhe. A mo duhet më kone dhe... Më bashkëpunim. Po më bashkëpunim se po bashkëpunim të diskati kur gjo? Ja me bashkëpunim bashkë, me këndu një kongë, duhet. Hizme stanin, po, jam ujnë avatom. Pse jo?
asni artist në botë nuk mundet më bëj madhë vetë. Ato, vishë të harojnë. Trana që të bëjnë. Kina do kolegë që benoj që vetë mujnë me bo, po. Trana që të harojnë. Harro pikëm. Bashkimi e bëfuqinës. Gjithë mund ideja treja, sana treja vinë. Kur njofton kolegë, tri, dikush. Unë jam i hapur gjithë mund, unë s'kam qef. Me thonë, veç unë e di edhe shka të menoj unë ka mu bo. Kam qef, gjithë mund kam qef me... Edhe gjithmonë i pyes edhe kolegët e mia, keni ide, keni sana, po mua më fol, okay, unë shkruaj skenarin ose e bëj regjin, apo mua më fol për ide, për diçka të re se kur të bashkohen dy truna më shumë del gjithçka. Normal. Ty kokë mendojnë më mirë se ne. Jo. Na po shkojmë miq të dashur edhe me një këngë të mirë nga Ramadan Krasniqi që quhet Më ndihmo të të haroj. Ndoshta na secili prej neve kemi dikon që kemi qaf me harru. Njetë po, kjo këngë besoj që është i qëllumë. Se po më gënje Dikur më toshë Se kur s'më njen Unë se dija Se po më gënje Më ndihmo të të haroj Sy të tut mos i kujtoj Më ndihmo të të largoj Nga zemra që veshti të dashuroj Më ndihmo të të haroj Këtë vetë njësën të duroj, unë po digjë nga kryma, shima ljotin e që pa. Mi bo dhe ëndrat më morë gjumi Shpirë të në buzë ti malë shkumi Mi bo dhe ëndrat më morë gjumi Shpirë të në buzë ti malë shkumi Më ndihmo të të haroj Sy të tut mos i kujtoj Më ndihmo të të largoj Nga zemra që veç ty të dashuroj Më ndihmo të të haroj Këtë vetë njësën të duroj Unë po digjim nga ky mal Shima ljotin e që pa Toshë se kur s'me le Unë se dija se po më gënje Dikur me toshë se kur s'me le Unë se dija se po më gënje Më ndihmo të haroj Sy të tut mos i kujtoj Më ndihmo të largoj Nga zemra që veç ty të dashuroj Më ndihmo të haroj Këtë vetë misun të duroj Unë po digjim nga ky mal Shima ljotin e që pa
Valla na ka knaq dani me qitë muzikë. Së puti sabat pëlqen ty dani si mu? Dani, normal Ramadan krasnit që me emrin e plot, është këngëtar për përzo, për vokal. Po. Nuk ka, është shumë e vërtetë dhe nuk kam e pas, s'ma mërmendje. une e shmaj si këngëtar, e ka një program të mirë, e ka pas o një karierë të madhe. Po. Prej këtyne këngëtarve tjerë normal që më pëlqen si këngëtar mu. Po. Po nuna me ndjek pak në ndo pjesë, ndo hopa ti, po. A po? I shola të tërë. Shumisa e marri kështu si... Si mosër dhe mundohet me emitu. Me emitu, është e vërtet. Po, e vërtet. Jo, po ti nuk jetë me emitu, ti e paske stilin ton. Që kjo ko ka karakteristikë të ti. O shumë me rëndësi me pas... Së du me thonë stilin, po me pas karakterin ton të punës. Normal është. Përgjithsi, kur e ka personi karakterin dhe qëllimin e caktum që shtu po du me qenë, atin krejtë... Letohet puna, ma let. Ate dine dhe qysh me investu dhe qka me bo dhe tek me bo. Se e zhjen vetën është gjithë, ne i se fillimi gjithë herë adin është... është i ranë. Ndo është mi shku dykuina pak në hopa po, dykuit, po. Po më pas tani normalit me bët me... Ja, këtë sërë dhe shkarë dhe më dhe. Shëndetim vitë zhjë. Po, shëndetim vitë zhjë. Qëshën e ani mirë. Pyta, ki fillu me bo kangë, kështët, që për... Jam lind, jam rrit. Këtu punoj, jam i martu, mi kam dy fmi. Përshëndes edhe bashkëshorë të mpime, se tani më thëtë pse, së më përshëndete. Ose fi të mbalë, papi, ku e konë. Ja, mirë. E përshëndesim edhe na. Falim dirë. Na ka orë një mesaj, duhet me lezu. Përshëndetje të gjithë musafit në radio dhe gjithë stafin në radio. Si uroj të kaloni bukur. Si ne që përkallojmë duke ju ndëgju juve me knacin ma të madhe. Faliminderit, kjo është numri i Vikit. Vikit, përshëndesim edhe na ty. Përshëndesim. Kalojmë shmirë dhe shërim të shpejt. Gjithashtu shërim të shpejt. Po, s'dërzo është di. Ja, nuk e nuk do na milon më dërzu hezë, për që farti. Mërgim ti, ka hitje? Edhe unë jam i Gjilanit. Aha. Po, unë nuk kom linë Gjilan, kom linë në Gjermani. Kom jetu deri në moshën 6 vjeqare, tani kena arë në Kosovë, mas luftës. Po. Ku dhe kom kry këtu shkollën fillore edhe shkollën e mesme, kurse atje hopat e pari kom morë në Gjermani. Po, mu më pëlqen veni jem. Po, s'ka me velin tonë, s'ka kërkunit. Me një fjallë, edhe unë i Gjilanit. Mirë shumë, Gjilanin për të si kokshut. Edhe... Ona gjem të Gjilanit. Qa ta do është ta mërën, gjem t'i ka perfekt. është do një. Ka talenta shumë ndaj për Gjilanit, edhe është ndoshta njërin dhe venet ma... ma që i japin rëndësi kulturës edhe mbramjeve dhe festivaleve seneve, po mendoj që është Gjilani. Është të vërtit. Ka qenë edhe ma përpara, si do mos është tradit, është festivali Flaka Janarit, spodja e për cjellë një unë, e për cjellë i prej Prishtine, gjithë, është qenë 26-7 vjetë më do këtë unë, si fmi, kom qenë kur në merke babë dhe gajtës o festivali në Gjilani. Dhe thot që është prej filimit, edhe e kanë vazhdua tradit, kështu që shumë mirë, po mjenë mirë që jene edhe ju në Gjilanit edhe. Eva, i vazhdo një ato traditat. Gjithsesi. Po, Sabi, mu në shmo që kështë ka dalë bëna e knu dhe në e këmë të mirë. Gjithsesi. Plëzeshme. Pak rritë më gjithë, pak një menzolë. Po në ndaqë.
ti që po qan Brava ka më në dy qan Ty qan gjitre plaqin në syt Brave fitin O brave fitin Betoj i dyt Aman, aman Brave fitin O brave fitin Betoj i dyt Veti dy qo, veti tret Valahi se deshta vet Valahi se deshta vet Më shpëtoj, o më shpëtoj Ati e shkret, aman, aman Më shpëtoj, o më shpëtoj Ati e shkret, o fo Hajde, bezdo, hajde Jeni me Radio Kosova. Radio Kosova. Se në balkon Jurit kanë qelë moj Magdalena Se në balkon Jurit kanë qelë moj Magdalena Jeni me Radio Kosova. Se rrugës sate Nuk kaloj dot më Magdalena Se rrugës sate I kemi dy mesazhe të shkurta mi lexu dhe shkojmë me lajme. Na përshëndet Gimi. Ju përshëndes Gimi, të uroj sukses gjithmonë, të duam gjithmonë familja jote. Ki përshëndetje nga shoqja Gjakovës Shqipja, si dhe nga Dugagjini, po dhe nga motra jote Drita, kaloni sa më bukur, ojma ne kene. Kjo dediku me mu. Faleminderit shumë për mesazhe. Besoj që keni kohë deri në orën 5:15, tash vazhdoj me lajme dhe pastaj me emisionin. Përshëndetje miq, u kthym mas lajmeve.
Meni her fillim isht po e lexoj një SMS që na ka ardhë. Përshëndetje Mërgim Gjimi, juve dhe stafit të Radio Kosovës dhe sukses e një të mrekullushme nga disa fansa nga Gjermania. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirë mama nga pjesëtari i orkestrës Savit, Alfredi. Përshëndet shumë kolegët, Savin dhe Granitin, po ashtu dhe ty të Uta. Faleminderit, përshëndesim. Faleminderit, Alfo. Gjithësysht përshëndesim, se normal, si të në ndëgjoni, ju përshëndesim edhe ju dojmë. Po së në ndëgjove. Po së në ndëgjove, vim të rehin, po. Diçka bojmë, kërësoria nuk të lojmë pak përshëm. Diçka të lojmë keqë. Po, prom. Besoj që pak pushumë edhe u relaksumë, edhe tash u këthim prapë. Pretendimet e juja, se gjithkush pretendon që ka me bu kështu të ko, une kur jom bu aktore, kom pas pretendim me shku me marrë Oscarin në Hollywood. Edhe hala ka mandër, besoj që daj herë në shta realizohet, po. Që dihet, kur nuk dihet, nuk është më ngur. Po, edhe ju, qa po pretendonit për tardhën? E pasmi një pretendim për bashkë, më thonë se para 2 vjetë, 3 vjetë, shumë thonë e kom bu një intervjist në gazetë, edhe e kumë përmenë, qëto pretendoj me morën e shmim Oscar edhe ma këshim bua të titullin. Pretendoj të fitoj shmim Oscar edhe me u bo buja, ja, gjithë mo këshim shefkin qytet. Kur për shkon, kur për shkon, kur për bon. Të isha ka dalë se kjo nuk është sen që buot me njerë, ose për një ditë dy, kjo do në shumë punë, vite, vite. Edhe për, do me vonë prej onës filmit që aja është me shku Oscar, isha Allah e më rri në jerë dhe më ku me punu në drejtim. Po tash që kom fillu me muzikë, pretendimet e mia janë më të mëdha. Në muzikë? Po mënoj më të mëdha në përgjithësi, si në film, si në muzikë. Tash më kanë rrit pretendimet, po mënoj i kom më të mëdha. Jo vetëm ka ona filmike, po muzikë. Kështu që unë mendoj në të armën dhe shoh veten të armën si jo vetëm si muzikant, po si regjisor dhe si aktor. Si janë konktor. Qëre, janë tri sene që ti po donë mi bo. Jënë tronat e dhe. Tronat e trijet, jënë shumë trona. Ama nuk i di unë nuk muj me vequ vete me dhonë qëkja. Ose që aja, komplet une, jënë komplet qëto. Po. Une, jënë krejt qëto, jënë tasht, krejt i du. Mirë, shumë bukur. Ka thonë Sabri Fejzullahi, qeshurini, qeshur bota është e jotja. Se ka thonë palidhe, se ka kënu bashkë palidhe këtë kohë. E dhe të nuk ondiku një arsye, diqka. Do me thonjë. Kohën e kemë, punën do të me bo. Po, pra, mundime, investime, senat, tonat. Sabri? Baj, edhe unë mendoj me pas një karierë. Në tarë me një karierë që është edhe në rej. Me qenë në stradë. Po, s'po thonë dhe pas shumë si që 9 vjetë të humarë me muzikë, do me thonë nuk është. Po, s'po më njohin një strada, s'po më ofrojnë. S'po më zbrojnë mundësi. Me pos një stil të jemi, normal. Zdo kongë në gjëjt prej dikujna, po, mendoj në tarnër me pos një stil të jemi, qësh du me majtë gjithherë, gjithjetën. Po. Për gjithësi, kjo është që mendoj me arritë një qëllim, do më honë është puna e muzikës ma shumë. Për një tarme, diçka tjetër nuk mendoj me dalë prej sojna. Po, po. Gjithëherë mendoj me pas ondra jam, që është me honë muzikanti mirë, me këmëtarë që është duhet. A ki mendu me shku në janë festivale? Se kanë festivale dhe kanë një parë peshe, kështu të një. Oshtë e vërtet, ka mendu, se jo. Nëse janë mundësit, ajo është normale, po të shohim. Të shohim e bëjmë. Po, na tregove që je i martu edhe i ki 2 fmi. Po. Që që ka në emrat fmi? Djali i madhe i ka 6 vjet. Po. E ka emrin Altis. I vogli i ka 2 vjet. E ka emrin Rejan. I gëzofshin. Falenderit dhe. Isholla rritën me prend. Isholla. Isholla gojnë ty. Veç kam fillu. A veç kam fillu e mi. Oshtë të vërtit. Gruja? A puron diqka? Gruja? E ka kry pedagogjinë për gjithshme në edukim. Është të punu në qërdhe, në qërdhe në tashtë në mëhonë. I ti të qujmë në qërdhe në kështu të mëngjes, une jesë shpitën ditën, rritë, i lirë. Po, e pas ka një profesion shumë të mirë. Po. Se fmi u hapat e pari merë në qërdhe prej edukatorve. Është të vërti. Është një përgjësi shumë e madhe. Se që atërja e bazat e jetës një fmi i merë edhe... Normal është e. E pas ka profesionin e mirë.
egzoft edhe mirë, ishola, ishola vëqë është dhaja me shëndet edhe fëmit. Po pra. Me shëndet, mirë. Tjerat këtë. Tjerat këtë bon, kështë. E vërtet, e vërtet. Masi tjerat këtë bon, hajtë një kongë, kështë dhe dhe knasë në shpirtin. Pra, kështë si e në diqishë mirë, ndash, a beden. Në zonë së pështina. Në zonë së pështina më knoje. Po, po, këtë qështë dojnë. Ka qenë ajo, gruja i ka thonë burit, sarë që ka orë për pune. Qka po donë ma për para, po donë qysh du shti, apo do me o ngër buka, i ka thonë, ani dhe qysh du ti kjo, ka thonë, ani njëherë qysh du shti, ma ndi kajna buk. Edhe ti qysh du shti, ma ndi flosim. Bravo, bravo! Faleminderit shumë, faleminderit, Savi, na kënaqe. Pasha zotit, diçka, s'po du me të shti fort me fol, ma mi du të shti me këno. Unë e thash, për me fol, nuk jemi shumë atur, me këndu, derin mëngjes. Isha një me një këntor, kësar du nga vëta cik, që ta me të tregu. Po, njësë është blek. Edhe, unë joftu më qashtu të dhe ishte një mramje ku këndojshin, edhe këndoj kjevaj. Edhe kur këndoj ai më la pa tekst, çaq bukur që këndoj kë. Mm-hmm. Mirë, po kur ulkën tavolin, kur filloi që më fol, bashkë u hidh që më teatrus në shu plakatën. Dikur më çaq më së shkën nerva thash, a ka mundsi ti kur një tonë mos më fol, hiç vesh kë. Vesh më gnu. Po vesh kë, kur më fol. Na po tha, ba kanton shpesh. Oh, edhe çaq.
është e vërtet, ja, është e vërtet, bënë me. Sa vjo, ty dojna me që edhe me folë, se... Po, anja, apet, që është dush? Që është dush të? Sta prishim, po. Pasi që e në tregimit e tua. Po, i kam që është të nadin. Mirë shumë. Kur i thiri mu safet, i thiri për emisionin tregimit e mija, dhe s'kom qef mi marrë në për intervjisa, po kom qef... Shdo me bë muhabet. Normal është jem... Po, se cilë e tregon muhabet, ka një tregim të vitin, a të qka në... Muni ma mirë. Mërgjem, konga jote e fundit, cila u konë? Konga jem e fundit e publikum është Je Je, titullohet. Ato nuk kom rëpëvat, kom këndu. Ki këndu, po. Oshtë, ka pjesërisht tonë matë larta, refreni është... Që është të menoj edhe pak ma... Ma e këndu me ma lartë me nota, kurse ka pjesë që në ma tolta, ama e kam pëlqy shumë. Përgjësi e kam pëlqy shumë. Në YouTube, po? A e ki kanalin tonë të YouTube-ës? Po, e kam kanalin temë, Gjimi. Për muzika, Albanian Dream Film, për filma. Ato e kom postu, është java e dy që ta shqipohimin që e kom publiku, e kam prit baje gjemira, po menoj, në këtë vetë me bo edhe një qasi stili, qasi pa. Këndimi. Mazive që kam prit mirë, pse jo. Edhe okay. Me pos material, adin. Ta është në krejta senët, si në qasi zhondri, si në rap, ose dishka ma... Pa. Ta është ka internet kjo me autotune me bo. Do po thonë, pëndrejsh zonin, për menimin tem, nuk është bashkë me ndrejsh zonin, se dhe aty dush me dit me këndu, se nëse nuk i din me arrit ato notat, aja shlajfiti, thojmë na. Bohet zoni si robot, diçka atë dhe zdel mirë. Edhe aty duhet me dit me arrit ato, për me të flejt aja. Qaj stil, se tash është stil që aja, nuk është për mendimi të emë që pëndrejshin. Duhet me dit me bo, tash në përgjësi për mundona mi pas krejt materialet. Dikush e përqen rap, dikush përqen qashtu ma me autotune, dikush përqen ma shumë e këndu. Përgjësi për mundona mi prej krejt përveç kësaj talava, jo. Atas... Po, kur ta qështë shumë një anë, talavaja është shumë moderne. Po, jo, s'po thëmë që është e keqë, ama po thëmë që unë s'moj në vështë. Prej viteve në dhejta. Na shta me provu e bëjë, s'po t'ja, ama, si di, une, që ta e kom zxedhë, ta është njëri du t'mo përcaktu dikona, po këpëtën qishë. Ta është une që to, po unë ona mi bo. Po, Sobi t'ja ki kanal tani në YouTube? E kam kanalin tim. Apo? Sobi Bekteshi është. Sobi Bekteshi. Po. Veç që tash të mas mëromë të e kom bo një balat edhe e kem postu të arkiva. Të arkiva, po. Po, me ndu më nga përkra pak më shumë puna e po, kikimeve, ajo është. Normal është e kom bo një balat, qëllën e cika dhe më herët, është po nga titullohet Halal o Shpirt. Halal. Fakt, tash të halal dhe një kërku. Po. Se shpirti është gjithsesi. Por, normal të ashtë kua e dimrit jem të punu, dhe mon me disa këngë tjera të ashtë mendoj me bo një album, mm-hmm. Si krejt këngëtar tjerë, mas vitit ri mendoj me bo një album live, për sezon, për dorës me ato. Po, mendoj me bo prapë dhe një këngë, dështë ta, një balot, pasi që dhe është dimrë të ashtë. Pi pëlqenjë këtë balot, ta? Pa, i pëlqenjë, dështë ta dhe më shkojnë se ti në është ta. Na është ta të shkojnë. Po, përgjësi, mirë dhëtë. A ma fëshirë me bo në albumin live, apo për shambu baladi që si, kam tira? Unë mendoj, nështë që edhe kom punu që sa vite, ma letë e kom me bo live albumin. Po, ti që këtë në gjithë se me bo një kom që në studio. Se rëzirë, se në studio ndryshime ka shumë. Unë e zonin temë që sa ndështë apunoj me studio, në për shtu produksionit ndryshme, po nuk e kom gjithë hale vokalin temë. Po. S'kom mujt me ndëzhu vokalin që shekamon e live. Po. Nështa në tardëmën besoj që ma gjenë pikën ku edhe. Po, pra. Më qesin të amon vija se problem. Po, live e kam ma letë. Nështa që adin ma shumë i më koni angazhu me bramje, me dosë, ma adin e ma letë e kam po. Për live. Po. Po si dështë tjetë mirë, ishë ola vishë. Në tardëmën. A ki profesion tjetër? Profesion tjetër nuk kam. Nuk i. S'moj më të rajtë. Je vendosë, veç në muzike dhe... Po, këtu e ki edhe venin, atë mi s'tasha po mirë është edhe qëta tjetë. Jo, është të vërtet, normal, t'asht, si krejt kolegë tjerë, po. E kanë edhe ka një profesion tjetër, në mendoj edhe në është ta me bu një profesion jashtë ta muzikës, po. Se si djetë jetës,
Nështë ta shpirë po mojë, tash nuk i djetë zonin, nështë ta nesër mundë të më mundolë. Së shdojmë, po pile me pas kam i mojë dikun tjetër. Veç që diçka tjetër për momentin jo, nuk kom nëjë profesion, diçka nëjë. A në rritë që të ku e mirë jetë? Nështë ta dhe doktor ku mu bu, po se ditë këshyri. Apo mundë. Së shkën të njetë atë në studiu. Ja, më të shko. E, më. Ti mërgi makina e profesion tjetër që punën, a veç që to? E dhone, me që to që ju më paracit në publik, në profesion tjetër në ashta që kësha mujt me bo personal trainer në për fitness, se dhe ato e boj bëja gishëm një kod gaqë 7 vjetë tash, mira me fitness, bodybuilding, kom një rrit mira dhe aty, do është ta po dhëmë nëse si shakon që do shem të i bo tash, po. Kisha syndu, kisha pretendu mu bo nëj personal trainer i sukses shumë ose me arrit si sportist. Tash atë e ka kalu si me thonë në vit dytë, se po. Arti ma ka morë zemrë ma shumë, të sena që a i bëj me qëto. Po, më ka pas pyt muni me një intervista, a bon fitness? Thash po, që shu bëj, thash sërëzisht, thash po bo sërëzisht, thash bëj fitness. Prej dhomës dherin kuzhin, prej kuzhinës dherin banjë, prej banjë, ja, aktivitet papën, është. Se si jemi kejtë prim për fitness. Jo, lasë, bashkë që shpothu di që shtetë. Po dhe? Për shumë e vërtetë, dhe në nështë akumë me ndu në herë me shku në fitness, po për një me, ja. Veç që jo më shku dy herë, tri herë dhe mo. Po dhe? Se di, nështë atë, ma mirë është, është për organizëm, po. Po, është ma mirë, une jo marrë me sport. Se na e kemi pas, babën e kemi pas sportist, edhe në kashtine me marrë me sport, une dhe që kom pas qëtë pesh, pe i fëminist, kom lujtë handball, mandi kom qenë karate një 4 jetë, mandi u pata dashërun këto artet marciale, kickboxe, bodybuilding, kom shku dhe aty pak, po mandi kur pi lejshe, ja, ish problem më më këthy. Problem më këthy. Edhe, po, kështë që... Jo, la e mundu 2-3 herë. Në fitness më regjistru, ka 2-3 muaj dhe isha parë. 3 ditë. Ja vi parë çati. Ne jam pas shyrë tu shyrë biceps. Mirëm. Shumë shkëjsha, s'di. O, është interesant derisa të fillosh me ç'më thon derisa ta marr zemrën pak tani çdo të të më shumë lyp me shku. Është duhet me pak a shumë me pa vetes, po diç më thon me ndje kur ta ushtrosh atë ushtrimin, për shkak se e bo biceps, djeg pak bicepsi e një vetër më të fortë, duket vetja që po arrin më bë muskulozën, që ajat non stop çtin më bë më shumë e më shumë. Një lla problem është. Amo është vërtet, është pak problem mos di. Muskulojtemi heq. Duhet seriozisht. Për mendimin tim dush. Jo, është tim se për në me. Unë po vetë po tregoj drejt. Dytë herë un ka bu aq jam me shku për me ushtru, kishë po prapse ngum shku e kum lon. Sti, smisha me para me ndu me shumë. Se ke po vetën për shumë. Si builder me dole të para. Se nëse e shë vetën, jo. Që kjo Robert Berisha trupin e mire ka, ka bu sënt dhe knane, sene. Robert Berisha ka në gjene muzikën. Se babajti është njënin dër kompozitor të matë mdajt të gjitha korave të Robert Berisha. Po të morim. Po ajo është, qëre, bukuria dhe ato senet, po mdo këtë që shkojnë pak me gjene. Fitnessi normal është i mirë, për shëndet. Mirë po. Është vërtet. Çka ndodh te na? Te na ndodh se njerëzit dashurojnë fitness. Edhe kur dashurojnë fitness, shumë vërtet. Mandej dashurojnë në vetveten. Edhe çka po ndodh? Po bën krejt narcisoida. Edhe me çet narcisoid është koha problem. Sa atëherë është komplekset e tua mundosh mi shërru te tjetër kush. Për shembull, unë më ka ndodhur e kemi parë mashkull në një lokal. Ka qenë jo perfekt, po vëqë zoti që kështë ditë me vizatu. Edhe, asë di femën se këqyrke, qka ashtu e këqyrke vetën pasqyre. Dikur unë e vendosa se unë pak ma, e lirë vendosa me shku, mi folë dhe, po shkoj pi folje dhe, pa jo, në qabone ti artiste të të mërë, kretë në regullë, okay, edhe tash unë pi, pa din, peftoj medal, pe avi, qka ki me botë shtunën, po tash unë u shprejnë ato, dhe me, qa ki me botë, nëse je i lirë,
të shtunë në alta veç pak, po tha të shtunë, tha komi po tha bicepsat edhe tricepsat. E qysh me thirë sa dha ta me dorë, mandi, ja, kur i kej, planet. Reza, kjo është, planet e jetës. Me të që i din, aj, unë për vetës si di këtu heca, asë që janë. Po jo. Biceps, driceps, triceps, po. Qesqeps. Po. Kejtë me të si di. Aj, kesh problem, aj, të shtunë kish mi bo ato, së më i kemë dorë, aj. Jo, kjo është pak e të prume. Unë për veti tash kom shumë vjet, tash pibjen që edhe pak vjet e bëj një dekod ushtrime, amo së më ka ndodhë bash ashtu me në veti, kështë aki me bu shtunën, mi thopë me bu bicepsën. Jo, kjo si forë egzisto mëti dhe e kina realizu në dika, dhe vish për ajgore, kështu se jo, se di, unë e bëj, këtë sport e bëj se më pëlqen, adin, kom qef me po vetën, forma sa matë mira, amo, jo, kohët fundit, se di, s'po këshyna, s'pa s'shyre, bile. Në s'u këshyre, s'u s'u më shumë që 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 më regullu më pëlqena, amo. Së di. Êshtë normal, është. Edhe më regullu më, amo, sporti është i mirë. Amo, jo, bash me kalun, që është të shpëllu të është e tepërt. Aja, nuk është bodybuilding, tani. Ja, ja. Êshtë që po thuti më regullu të edhe që tash më s'u regullu fort, aman. Se tash unë i kom pak do vjetë edhe më karo puna me punu gjithkon. Edhe me njuft gjithkon. Edhe ma diti so ma shumë që po nje, po din edhe ma shumë. Njëherë dhe më ka ndohë që dhe ti bu regullu. Po ma propozojnë familjarë, ta din me dalë me një ma shku bu njoftu dhe me këpër martes ku ta djune. Edhe ata më pëtojnë, ajo është taman, se unë jam këshu vezves, jam pak e gërdishme pak. Ma pojnë, ajo taman si ti është, ta është vezves edhe regullohët e sena. Edhe unë e pëmar ato që dhe me kokadin, nësuazat normales. Në përstatë të ti. Po, edhe dola, unë e pranova me dalë me ta. Kur dola, aj u regulloj ke shumë sam. Au. Po bënoj, shumë. Si o mund me këqyrë, për shambull, aji... Moshkull. Moshkull, aji kish nuk vetlat, kish nuk gremi, kish lytë qërpikt. Edhe busi shkëlqeshin pak ma shumë se mu. Edhe unë ala pe këqyrë dhe vetë me vetë. A i tho, t'in këtë rast je po, gruja. Jo, po ta shumë. Sa, me bu ato me marë për burë, na përsh do më nxez, ishim re kush e ka marë pincetën, mi nuk vetëllat. Kush e ka marë shekin. Kush e ka marë shekin. Kush e ka marë shekin. Unë e kam shtash dhe. Po, ta shumë. Rarin. Jo, është të vërtet, është ma mirë është me morë një burë të amën që është amën me mështeqe. Që lëshëm jekër, bile s'pa. Pa që ato si du fort, vish bile pak ma burë. Pak bile, jo, është të vërtet. Dërman, ta më puna... Ma ndi me lypu në pudrën, përsh amë mu lyku e ka me kamara e ma ka shtin gjep. E da to ko që amë jeni noti. Po shkoj me një kong të... Nazmi e Hoxhës, që po thunin? Nazmi e Hoxhës po mre. Shumë këngëtare mirë, po e të gjojnë një kongë. Kemë dëshirë me në ljubëse, jo. Shamine,
Shurova dhe ty du të ty me të ngu. Edhe na jem në dispozicion të ngu. Apo të ngu kështë qëmë direkte ule. Ma mirë. Muse moj që të tapë qaj ki thuje. Që ato e kom tjeve, qka të ma bon që të lukë. Se me moj të vëzë pëzërëm në ushe ma mirë. Ja, ma mirë, ma mirë me qitë. Mirë shumë. Sa për programet e vitit ri, ki marë pjesë ku? Ku marë pjesë në dy emisione, dhe ma në dy produksionet të Ferizajt. Po. Të Gjimi Production dhe të Eurolindi. Të Eurolindi. Po. Me dy kongët përpunume. Po. Dikun tjetër jo. Ani mirë shumë, se ka herë dhe nuk është mirë, nuk shkep shumë. Oshtë të vërtet. Me këto dy a jam edhe, kam qenë edhe vjetë. Edhe me Libonin kam qenë vjetë, tashtë, po si vjetë jo. Po. Thjesht mendova me këto pak ma me përkroje ma shumë. Po. Për ata. Edhe unë pomenoj që ka herë ma mirë me ma pak. Veç mirë, adin përkroja e mirë ka qenë prej Libonis. Po. Po nuk e di këtë herë mendova me ndru, arsyeja që tashtë sukses që është ma mirë mu zhenu pak. Normal. Pjesë ndryshme për ata. Po dhe thojnë pa i provuk mishat se dhe në cëla po të rënë vjenë. Jo. Po shumë e mërtejnë. Po. Po. Po mirë shumë. Mërgjem. A i angazhun që to manifestimet që po mahen në për Gjilan? Se ti ma si po jeton atje se sa po jeton në Prishtinë. Thelma, qëtë muj besoj që komi publikuar dy kongë me videoklipe dhe se di sa ku mujtë më konë aktiv me i përcjell to manifestimet e fundit. Ta shikin janar e ki po besoj që diçka ku me bo. Janar është festivali Flaka e Janarit. Besoj që aty me dy atë. Aty është, do të thonë, janë mbrëmjet e filmit, janë mbrëmjet e muzikës, janë mbrëmjet e teatrit, janë mbrëmjet e poezisë, janë, do të thotë, të librit. Është festivali i madh që mbahet, që veç gati 30 vjet. Është festival i mirë. Besoj kemi më këshir, kemi më interesu nëse ka diçka që na pëlqen, më marr më atë që kemi më kon aty. Po me rëndësi është mi realizu qëto që thash që i përmena kanë këto materialet që me pas shka me pas shka me prezentu të njerës të publiku se nuk është vesht të marrë mi pjesë po përmendimin tem gjithmonë sartë të marrë pjesë dikonë nëse të shfaqi vetën me pru diçka tre që mos më bo monoton gjithmonë mërgimi që e konga, mërgimi që e konga dhe më bo sikur himni i flamurit që është gjithmonë njëjtë. Popovic, po mendoj që pjesëmarrja, se tjetëron nëse dikush veç të këqyr në kompjuter ose në video, tjetëron nëse dikush të shekë që po merë pjesë dikon. Se kur shë live, unë që unë vetët ju të regoha maherët, mundët me qenë i këngëtar ma i mirë i mbotë, do shta. Nëse unë e ndëgjej live, edhe mu nuk më pëlqena i live, për mu e ka këtë. Oshë një këngëtar me një jamën shumë të madhë shqiptar, që unë nuk di a ka lokal, ose dikun që nuk eftojnë ata. Edhe jonë, edhe femnat jonë të dashurume në to edhe për fizikus edhe për kong. Nuk i di a ka vend që nuk lëshot një kong e ti që edhe a ka kong e ti që nuk është hit. A përden se s'po du mi a përmenemi. Na e kemi thirë në 25 vjetorin e mramis të maturës. Se kom thirë unë për organizatori që e ka bo. Për mendimin tem, atë person, qatë këngëtar, asë në funeral nuk e kisha thirë që adin më stëm diku tjetër jo që nuk di keme kënu po dy fjallë nuk mu i keme ti bo bashk po mjen shumë ketë që për thëmë dy fjallë nuk di keme i bo bashk e kem ngu e kom dëgju me vëmendje edhe na jemi një gjenerat kështu këgja e harishme këgja kemi qenë edhe vetë këngëtore kemi pas aktivitete adin e sene po është të vërtete ma shumë kanë kemi këndu na se ai si këngëtar që o pagu për shembull aty edhe nuk ka bu hiç atmosferë, kanë bu atmosferë do shokët me, do shoqe që kanë qenë aty ofër, aty në mërshin mikrofonin, ka o që ka këndu gjithë kush për qëftë vetin, që ashtu u bu atmosfera, se ai si këngëtar,
Jo. Për mu ka qenë zero. Edhe zero kam e metë sot e 700 vjetë. Për që ta po thonë, mos pjesëmarja është një diçka tjetër. Edhe kur të shetë dikush, edhe kur të shetë performancën e mirë. Edhe shumë lunë rolë dhe dukja. Normal është e... Ato e dili edhe vetë, po. Për mendimi tem, kjo performanca edhe kjo prapavije që bujna në studio, jënë dy botë ndryshme. Na so ushtrojna me bo një kongë në studio, edhe klipe këtu sene, qaq ma shumë dhëtë me ushtru performancën me bo para publikut live. Ajo është një botë komplet tjetër, lypë angazhim sa ketë kjo pjesa që bujna derin për fundimin e klipit. E tash, besoj që edhe ashtu ku mu paracit, po kjo pjesa këta na që shkënojna dhe më thonë joveq, one po krejt artistat nuk knojnë 100% live, roll herosh bujnë live, Gjermonti i për cili kohët fundit ata edhe pse bujnë rap, ata e bujnë live, i kam po, backup ata shokte vetë që ja bujnë ato prapavi ato zonat që tot, edhe 100% live, po... Krisha gjithi bujnë live. Po, MC Krejsha është nish. Po, edhe është nish. Për tekste, për këndem, për po, shumë, shumë se është. Këtu në Kosovë respekt edhe e shmej si këndëtor. Rap, ajo është... është shumë e vërtet. Po. E këtu në Kosovë kemi pak që ashtu që e bujnë live. Pak. Amo, kom qef, edhe menoj që edhe aty duhet me bu ajo është pjesë tjetër, ku e kalëzën vetën alo ma shumë. Po. Edhe e vërteton, dhe më tonë, e vërteton. Normal. Amo, këshymin të armën të ashtë, Kate, hapasabe, iri, jom. O iri ni. Qeshur i një. Qa kemi ko. Sa, apo qosh me na e qesh shpirtim. Apo pritan. One nuk pritaj. E di. Tregu apo, për live me këndu, se kom problem. Së më cumshti me full, laj se mbra. Edhe një tjetër tha, mas problem e kom pas me kënu playback. Thash, u lupe a bejpse, se ta nuk dish, a tha me për cil gojen, tha me... Incizim, thash, gjithë jom shumë lajnë. Jo, është të vërdit, dhe dhone, dhone këm pos problem. E kem pos një raz, ishtu një fshat, për disa dëshmur, edhe e kem pas punu një kong, është shumë e vërdit, kena dol me këto bashkë, me këna njithin, në kena dol playback. Se nuk e, nuk, e ke shumë ku e shkurt për me buat kong, dhe një kena dol me playback. E ra është të janin si kong, a filloj, une veç, u më nejsh a me mojt mikrofonë, se s'desh ata shkur po fillon, edhe unë e kongën e desh, ashtu tekstin, po me përcjell, që shpo thu, desh shumë e vërdit, s'mu isha me përcjell, playback. Mas nejta një tash tipu ma mirë me pas mësu për pak live, e këshu mësu dhe këshu më knu. Ato një ato kolek tjera aty nga vetë, që na ke live, a ke playback. Po ki tani, po probleme kam shumë playback. Ok, se po, po që unë me këndu live. Kënona live.
ende sabri vizullon me këtë kongë. Faleminderit shumë. Respekt për ju. E përshëndesim edhe na se e dojmë shumë, është ai këtë na han zemë, po ja hajmë edhe na ti zemë. Ja, është këngëtor i madh me plot kuptimin e fjalës, edhe ne i përcjellim disa këngë tina që i pëlqejm edhe publiku i pëlqen, po gjithashtu edhe ne i këndojmë kuptimin që është mas mirë. Shumë mas mirë, po pram. Se cili duhet me treguat mënyrën e vet. Normalisht. Të dikujt edhe granit faleminderit shumë. Shumë të mi zakonisht i binë sintave. Në fund më rame stojnë s'po moj mami livrit gishta. Se u pijen gishta. Po jenë lodë. Isha ma ty s'po të bëma kia kja. Po pra. Merimi, krej merimi. Normal, aty kom këndu në Bab Club, mos haroj me përmend, Bab Club Premium. Edhe aty më garo me këndu tash gjatë verës, po. Edhe me sezon dasma, po edhe me mrami. Kam qenë do lokale tjera, po nuk po më kujtonë është me amra mimi për menë. Po e një vetën ma mirë? Ma mirë e një vetën në shpet e vlau, në lokale tjera, në public cafe, se normal e bëj muzikën qysh du vetë. Fakt, jo që qysh du vetë, që në kongë, normal programin e kemë qysh këndojmë edhe në vendet tjera. Po veç aty e kam di qysh ma të lirë, se kur du pauzoj, kur du quna këndoj. Po pravë, është e jo, të kur du si shpet. Po mirë shumë, po përgjithësi mirë. Po mirë shumë, duhet më ardhë. Faleminderit shumë. Gjithsesi po, tam puna për kafe. Kafen e mëngjesit. Po brap. Mëngjesit në ora 3 ditës ose në 6 e kemi. Po çaj është? Çaj është mëngjes. Po vim punë, po çuam jashtë, po. Mirë është përgjithësi. Mërgim kur ti shëntir ty që në lokal me anjshë shku. Po bënë, a je hala në qatë stad që je i gatshëm me majtë një mramje? A dush hala me... Besoj që jom i gatshëm se material kemi. Normal a i tash kur pithirin 2-3 kongëtore ose 2 kongëtore atë... Po? Jom muj me... Munësh? Muj se ka material, kam kongë që ju pëlqejnë, ju në të mira. Besoj që po, prej të ashtit, po në të ardhëmën bëj material ma shumë, ama... Po? Unë menova tash po, për tash aki. Edhe tash moj. Po. Që më naftu për... me sabin dikon. Po. me në gjyros. Mirë në rovi post. Në gjyros për bashk tu. Se për një me tash në tardëmën me ndoj me post bashk për një mdojsh tash si dit. Po dhe si dit. Po na umorën vesh për një konga josh. Po tash të përbim se këtë gjëther në për intervjisa në për emision e thujnë krejt këngëtar. Tash që ka në amur. Thujnë për një matri dhejnë. Ko me ta kry Por do pëllik miqe. Ki pune ku marrë, unë e mi kri. Êshtë dhe vërtit se prej teje normal unë e di se edhe të thonë që ku më të marrë në misjan, po dhe u realizuaj. Po normal. Se ka plëtë që veç folim, po... Ja, unë i maj fjallë që ata e kom njëtë një, se nuk premtoj. Ma për para muj me tonë nuk di, e shofim, a muj me bo. Po ma mirë është. Po ma mirë është ashtu, se nëse thonë po, duhet me dalë po, pa tjetër. Po mirë që i kia to, për një jetë. Normal e ki e thu, po me ndonë me mojtë. Se ka plëtë që vishë fjallë edhe në dhe kërka. Po nështa që këtu të napa, këtu të në rritin të nështa unë me kom pas këta penges. Aden, mirë po unë jam një ma mirë. Se nuk kom ditë me rajdikon, kom qenë gjithë të sinqertë, edhe kur thamë po, jo, dhe thotë për që ata kom qenë korekte. Në përgjësi me njerës këtu, shumë korekt. Flaj më rahat. Ma mirë është, ma mirë është, kur të thujsh dikujna, ose me ndo para se me... Po. Mi thonë, mi përëmtu dikujsh është keq, është... Normal. Shtu një dhe gjuna prej punës që e ki për shumë, që
deri tash çka ke ofruar do mund çka ke pas e me mi thon dikujt atë çka ta kry kët punë. Po de. Mos më dalin fjalë shtesë. Po ja, ashtu s'kam çfarë. Nuk është për vetë se mendoj që është mirë. Ja, ja. Nuk e di. Unë nuk po di çka më u pyet, diçka atë më u ngacmua ka pak. Edhim, se zakonisht njerëz të thinë ndikon me ngacmu, po mu po më duke një shumë simpatik, s'po di pëse mi unë ngacmu, kur mu i navis mua vetë, me po më shumë mirë. Po qka dush, po. Mas të dhë nomi, unë për veti, jo. Pse mu i na me bu ma interesan, mami. Jo. Dash, e këthejme dhe njerë urën, prej urës, so kina ordë. Po mu i navis, dhe vazhdoj dhe një urë. I një pishim gazi, na e më disponibë në ejta, labe, kjo s'ka problem, në arrim. Faleminderit shumë. Unë për veti kalova mirë, nuk e di. Përgjithsi më në buknoqan me emisionin e ju. Bërësh minuta shkum qatë shpejt, po më do këtë ju 2 orë për 2 minuta, më do këtë kemë. E, përshumë që shtu jo mune. Mërgjë mas pari për të falenderon aty se ma i ri, po t'jepi për parësimin të falenderu që ki arë në emision. Faleminderit. Se na ki tregu paka shumë me qka ki fillu me u marë dhe të dëshirojmë suksesin të ardhmen, shpresojmë që kanë me të realizu andrat. Faleminderit shumë. Faleminderit që më është një nderim i madh një aktore si ti, një artiste si ti ma bën një ftesë. Faleminderit. Son një maloj i ri, edhe te ki karrierë të bujshme, njerëz të njohin më shumë. Çato, ç'më thon për ato premtimet, kimat më të binë se sona, se unë anas ku më kallzu veten te ke kallzu. Po. Shumicën e rastë. Edhe falenderoj edhe publikisht që na ke ftu. Unë jëmë knoqë për veti shumë dhe për një menë është ta ku me di që farë angazhime me pas besoj që të ti gjithë mu ku me ardhë. Po që aty ka që pojnë ta mu knoqë? Mu knoqë. Është të përgjone dhe në përgjësina ka lu mirë. Unë për veti po njëna shumë mirë që në farë mënyrë të ashtë po një mindu shta dhe kemi me pas një shosni të mirë. Një shosni të mirë. Ja shta kësojna se në mision këtu na po folim do maun pak asonë të një kod caktume. Që mësë me dollë jashta kjune temave tona që shë ke marrë për punën e muzikës me këtë tregu talentin të. Po mu më vjen mirë për juve që na kini respektu një varë njëre, na kini përkronë këtë rast në emision. Po. Në radio në juve. Faleminderit shumë, besoj që faleminderit ishola, që ishola. Që ki gjithë kohë me arë, se unë e ti që ki angazhime. Për juve të zëtërë. Jo, jo, eqë. Edhe për ty turoj suksese të ardhmen, shpresoj që i realizon krejtë ëndrat e tua. Inshallah. Edhe besoj që të shoh aty ku ne kam qef me të pa. Besoj që kam qef me pa shumë në vend të mirë në altikun. Inshallah, inshallah. Faleminderit edhe një herë, po mendoj me përmbyllë emisionin prapë me një këngë tonë. Me një zot tonë të mirë. Nuk është problem. Miq të dashur, kjo ishte e tëra. Shpresoj që keni kalu çaste të bukura me neve. Edhe ju përshëndes me një kong Sabi për nëjknon për qefi një kong për fund të emisionit. Pra natën e mirë, ndëgjohemi javën e arshme. Edhe ne ju përshëndes me onë në amërtim Sabi. Ju përshëndes gjithve që ishit në emisionin tonë që na keni ndëgju për mes valjive të radio Radio Kosova kanali. Po, natën një piknon edhe natën e pas piston. Faleminderit shumë, unë po e këndoj edhe një kong. Edhe një kong, faleminderit natën. Zamrzeć tu sztec.
saj. Si shkoj dashuria, si humbi lumturia, me Zotit i lutem të më fal. Mendoja, mendoja, besnimjesh kujtoja, shikimin e syve qka vetë saj. Si shkoj dashuria, si humbi lumturia, me Zotit Radio Kosova 91.9 95.7 88.5 Radio